Vodafone Albania do tjetë për 6 vite sponsor zyrtar i Kombëtarës Shqiptare të Futbolit. Kontrata e sponsorizimit për 3 sezone radhazi, unë nënshkrua nga përfaqësuesi lart i Federatës Shqiptare të Futbolit, Armando Duka dhe drejtori i përgjithshëm i Vodafone Albania, zoti Arkileas Kanaris. Ne jemi një, do tjetë slogani shoqërues. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbolit, Armando Duka, foli për mbështetjen e vazhdueshme që Vodafone Albania po jep ekipit kombëtar. Ne me Vodafone kemi një bashkëpunim të hershëm. Vodafone dhe ne kemi, ndoshta rastësisht, kemi të përbashkët ngjyrën e kuqe, por jo vetëm kaq, ne kemi të përbashkët edhe vendosmërinë për të arritur rezultatet. Vodafone sot është lider në tregun shqiptar dhe ne nuk do përfitojmë vetëm financa nga Vodafone, por do të përfitojmë edhe mentalitetin e liderit, mentalitetin e fitusit, mentalitetin e fitores. Ne fillojmë eliminatoret për Euro 2020. Ekipi është grumulluar dhe përgatitet për ndeshjen e ditës premte në Shkodër kundër Turqisë. Uroj që kjo marrëveshje që ne do firmosim sot na sjellë dhe fat. Ndërsa drejtori i përgjithshëm i Vodafone Albania, zoti Arkileas Kanaris, dau disa mesazhe të rëndësishme për këtë bashkëpunim. Jemi shumë krenar që nisim këtë partneritet me ekipin kombëtar shqiptar. Në çdo vend ku ne operojmë, nuk duam të konsiderohemi vetëm si një kompani e madhe, por edhe si investitor të vazhdueshëm në gjithçka që ka rëndësi për komunitetin. Për ne ishte shumë e thjeshtë t'i thonim po këtij sponsorizimi, duke parë se skuadra kombëtare e futbollit është pikërisht ajo që i bën shqiptarët krenar, të bëhen bashkë, të qajnë, të lumturohen dhe të brohorasin. Pjesë e bukur e këtij bashkëpunimi është pa diskutim përdorimi i teknologjisë që u mundëson fansave të jenë gjithnjë të lidhur me skuadrën e tyre të zemrës, kur janë në fush por edhe jashtë saj. Ju uroj suksese në ndeshjen me Turqinë dhe në vijim drejt kualifikimit. Duke patur si synim kryesor ndarjen e krenarisë dhe emocioneve të fitores me të gjithë popullin shqiptar, fal këtij bashkëpunimi me FSHF-n dhe mundësive që të krijon rrjet i shpejtë gigabit, Vodafone do të sjellë një sër përfitimesh për klientët Vodafone, duke prezantuar për ta mundësi nga më të ndryshmet për të mos humbur asnjë ndeshje të skuadrës së zemrës.